që nga 1 janari pa paraqitur këtë kartë nuk mund të marrë shërbim tek mjeku i familjes pa paguar dhe as ilaçe me rimbursim në farmaci. Zëvendësimi i librezës shëndetësore tash më jesh funksioni me kartën e shëndetit i ka lënë qytetarët në radhë të gjata për orë të tëra në shumë qendra shëndetësore në Tiranë. Këtu jemi tek dispanseria. E shkova dje për të marrë datën, thonë duhet të marrësh atë kartën e shëndetit. Te dispanseria, erdha po zej radhën këtu të shkia dhe marrë atë që më tako. 2 orë, kështu është e njëta gjë, është gjithmonë. Po për këtu i lachët në pramë në ambulantë, në pramë në metet vjetërën, duhet bëjt të tren. Po për që si kjeke këtu jem shumë e smunë, nuk e ditit. Qytetarve në qendrën shëndetësore numër 1 është dashur të vinë për ditë me radhë, por ende nuk kanë mbaruar punë. Sa ko? 3 orë. Një sportel? Po, një ka. Pikëri, se ka një, bëhet. Po, për së radhën, komi 4 ditë që i vikë të rështë. Nuk më delë atje në kompjuter, shkoj atje në petrejle të thonë të kemi hëllë. Se duhet me pritar radhën me pytë se në drejtonë që ta kemi sjellë këtu, se di dhe që sa, kanë pru gjo, s'ka pru gjo, nuk e di, për të më në radhë. E 5 herë që vi, invalid, i opru me zemë, do të vishëm radhë, ka për shfytës me njerëzit tu. Pa ne buj thire minisit beqaj, sa më shpejt, ne e ose sot, të hapi sportelet sa më shumë. Sa më shumë sportelet, që të mbaron punët. Në gjishemi, bura e gami ven, zihemi për ditë, shami. Me një sportel punohet edhe në qendrën shëndetësore numër 2. Duhen dhe 2 po të ketë mundësi, se dhe gjithë këto radha do presë shtu 2 orë, 3 orë, duke pritur. Së është gjithje kjo? Po na pengon shumë se e kemi arë që në ora 9, ora 12, kemi barua puna koma. Si edhe në vërdat, a i ministri fletë kotë. Karta e shëndetit është i vetmi i dokument që vërteton se personi figuron në skemën e sigurimeve shëndetësore. Fondi i sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor ka njoftuar se pikat e shpërndarjes me këtë dokument do të punojnë me 2 turna. Megjithatë, shërbimi bëhet vetëm me një sportel, e sërish qytetarët duhet të përballen me kaosin.